Të nderuar teleshikues, katër teleshikues që na shikoni, mi se vinin. Si janë katër, e di e di u bën 6. Mi se vinin në shërbimi informativ i Minor Botërisi Shit. Po. Ka marrë dhe tani i ndërkombëtarizuar Shit ju, ëh. Po, na gjen na njeh gjithë bota ora. Po, po. Atë na zbrazim bashkë atë. Do e hapim me një lajm të mirë sot. Ja, pra. Tua mbushim njerëzve jetën me pozitivitet. Më vjen mirë, po. Hajde. Lajmi vjen direkt nga i pari vendit. Kryeministri Rama, Edi Rama, se ka shumë. Brenda mandatit të katërt, rrisim pensionet. Brenda mandatit të katërt. Duar trokitje duhen këtu besa. Po pra, po dalë një tash, do me brenda mandatit të katërt nga fillimi apo ndaj nga fundi se tash para se të fillojë pesti si i bie. Ore, jesi, është lajmi i vërtetë ky njëri, është konfirmuar, no? Apo 2 miliardë 745 miliardë 333 milion. Po po, brenda mandatit të katërt e kanë të garantuar rritjen e pensionit. Është aq i vërtetë, njësoj sa u i pishim që del nga çezma. Shumë i vërtetë. Si i pishim 24 orë, po. Na binde. Shiko, ju të dy keni të drejtë të dyshoni se këta kanë filluar që në 2017 me këto premtime. Si ky këtu për shembull. Kusha? Klosi, mandatin e dytë rrisin pensionet në mënyrë permanente. Po. Për këta e kishin fjalën pikërisht, po. Ka një 3 mandate që. Po kësaj radhe është ndryshe. Tani e ka thënë vetë Rama, Edi Rama, se ka shumë. Kryeministri, vetëmi njëri që mund t'i besosh nga këta qeverisë, është i vetëmi ai. I vetëmi në Shqipëri, le të themi. Po. Por po ti shumë i sigurt te Rama, ç'ne di shumë. Po, ç'ne ka që bindur ti, ti ç'ne. Ç'ne un se kësaj here ka bër gati planin i biri botës. Si po, shikoni çfarë ka thënë tjetër? Po s'ka më plan. Rama, Edi Rama, se ka shumë. Un dua t'ju them gjithë gjyshërve dhe gjyshërve dhe gjyshëve se për një plan, se një plan për ta është në tryezën tonë. Do të jetë dita më e bukur e jetës time. Edhe dita më e bukur, shishi. Po mirë, edhe plani, ha, është gati besa, ha. Edhe plani gati, edhe dita më e bukur e jetës Edi Ramës. Sa po afrohet. Ora, dalë një sekond, dalë një sekond ti, pa ty thotë 2021 atë lajmi, çfarë thua? Po, ky është lajmi i vjetër ti, shok, më që ka qenë në mandatin e tretë ky lajmi këtu me kjo punë e gjyshërve me planin, ha. Ke i vjetë është? Po, 2021. Faleminderit. Ja, ti vjen në provë. Sa të vëmendje mishit. Po, po. Se nga më keni filluar shpërndani vëmendje lart e poshtë dhe kështu. Po na kontrollon. Pastaj ka edhe kot fare. Ç'bëri mandati 3, ç'bëri mandati 6, një histori. Ç'bëri 5, rëndsi kaq pensionet një ditë do rriten. Po pra, atë do të themi. Do mos i përfitojnë këta pensionistët që presin tash se do jenë në një vend më të mirë. Po, po inshallah kapim ne. Inshallah kapim ne rritjen e pensionit. Po fëmijët tanë të paktën. Prandaj, dëgjoj, po erdhi një, po dëgjoj, po po votuam për dikë tjetër, ai do filloj të mashtroj nga fillimi. Më mirë të mbajmë rrafën të kapim ne pensionin. Ne gati. Ne vazhdojmë me lajmin radhës. Kjo punë pensioneve që nga si punë korrupsionit. Plani është tani, po lufta fillon pas mandatit të 6. Do tani është rritet çik. Vazhdojmë me lajmin e radhës, i cili ka të bëjë me vazhdimin e vazhdimit të mosbindjes civile. Mosbindja civile. Vazhdon mosbindja. Po çfarë bëhet me këtë spikë janë këta? Ditën e mërkurë. Mosbindja civile arrit në nivel kombëtar. Kombëtar. Të tipit. Mosbindja civile bllokohen akset rrugore në 6 pika nevralgjike. Si çka kanë bërë 6 pika nevralgjike? 6 pika në gjithë Republikën, ëh? Po si i bllokuan? Njëra nga pikat nevralgjike, njëra nga pikat nevralgjike e bllokoi Flamur Noka në makinë. Mirë, po mediat pranë qeverisë nuk bën lajm për bllokimin e pikës nevralgjike, po kanë bërë këtu. Çfarë? Flamur Noka parkon makinën e tij super luksoze në mes të rrugës. Po, ama se u mor vesh kjo tani që si ishte makinë e tij kjo. Pra ishte apo DS-s, ishte lajmi i partisë. Po, pra. Këtë tha edhe vetë Flamur Noka që më përpara atë makinë ka pasur Luli. Po, pra, po. Po asim nuk kanë kohë kur ishte Luli. Po, pra, Luli apo vetë nuk kanë kohë njëri për Lulin, çfarë. Po, me qira muhabeti Luli nga bëhet ku çfarë. Me qira muhabeti, jo, kemi të rea shumë interesante nga Luli. Po. Që me sa duket e ka dorëzuar makinën, por nuk lëshon gjekundi faqen e Facebook-ut të Partisë Demokratike. Çfarë thua? Faqja ka 300k. Po. 300.000 ndjekës dhe çuditërisht vazhdon dhe sot e kësaj dite të shpërndaj vetëm postime për Lul Basha. Vetëm Basha shpërndaj. Po, pra, po mirë. Faqes nga Lulzim Basha. Vetëm ato. Që nga admin Luli vet, po të paktën e ka hequr atë që është akoma i vetmi admin. Në çfarë dikush ka dyshime të tjera, gjeni që ndjek faqja zyrtare e Partisë Demokratike. Kë ndjek faqja zyrtare? Kë? Kë ndjek? Besa se Luli vetëm. Toni tani ku është gjendja e opozitës? Këta nuk po i marrin dot faqen e Facebook-ut Lul Bashës. Do i marrin qeverinë e Tiranës. Lul Basha me shumë mundësi ka vënë passwordin 1 2 3 4 5 6 7 8. Si këto wireless të lokaleve. 1 2 3 maksimumi, ça 4 5 është shumë. U dash. Jo me gjan aty në radhë ose qeverti. Q W R T Y. Ora po ta fillojnë me mosbindje civile për rrjetet sociale i bie tash. Po pra po. Dgjoj, vazhdojmë se kemi edhe lajme të tjera që do të vëmendim. Po pra. Dhe këta 6 njerëz që na shohin mezi presë. Flasim tani për lajme
lajmin e anijes me mbetje toksike që ka bërë zhurmë këtë javë. Lajmi që në fakt e bëri publik organizata mjedisore Basel Action Network, e cila ngriti alarmin se një anije me mbetje të rrezikshme është nisur nga Shqipëria për në Tajland. Pasi lajmi mori dhënë, anija u kthye përsëri mbrapsht për te vendi ku u ngarkua, pra në Durrës. Në Durrës. Bëhet telenovela këtu. Po si si është situata tani, çfarë ndodh? Situata është si më poshtë. Mbetje toksike, më fal. Mbetje toksike vërtiten në det, anija s'ka leje të ankorohet në Durrës. Ëh, ka lënë të vijë vërdallën për det në gjihe aty. Po pse, çfarë do bëjnë aty? I hedhin çik nga çik në det. Sa të bosh aty se rrezik. Po shumë bosh që ka kjo çështje aty Albano tash. Po çfarë janë këto mbetje kështu? Unë nuk dieta akoma, është shprime zezë informacione që çështje dhe them që ca thonë që janë rrezikshme, ca thonë nuk janë, por që un propozoj mos të merrem me këtë temp, se si dihet kush është mbrapa edhe po jo, apo ti e hapë tani ta çëm deri në fund. Po mos vrasim ne të tre vetëm me pesë plumba në gjoks. Ka marrë. Nëse ca thonë që ka përmbajtje lëndësh toksike, fal nuhatje se nuk e di domethënë, varja, nuk e di, nuk dua t'ia di fare. Kush janë ata që thonë më një? Dritani. Ja dëgjojeni vetë. Unë nuk e shikoj me shqetësim, e shikoj më tepër të nxitur nga politika se sa është një problem real. Do ta shohim çfarë ka brenda atyre, mund të jetë vetëm tymi oxhaqeve që e përpunon fare mi Tajlanda. Jo, mund të jetë tymi oxhaqo, re, që kemi trembur kot ne domethënë. Po pra, problemi është si e kanë futur tymi në kontener thavë. Si e kanë marr tymi? Nuk e di, si e kanë futur tymi në kontener. Gjithsesi un jam skeptik që mund të jetë thjesht një tym hoxhaqesh. Prandaj ne dërguam në teren gazetarin ton Blendi Diziu. Të paktën të zbulojnë janë të dëmshme apo jo. Po mirë do ishte në fakt. Hajde le ta dëgjojmë. Mirë mbrëma Çuna. Po, mirë mbrëma, ti je i dërguar. Po, Sandokani dora vet. Gjetëm këtu në portin e Durrësit ku me vështirësi të madhe arrita të vi, në vendin ku kanë qenë të depozituara mbetje toksike. Ka shkuar te vendi aty. Po, pra, pikrisht. Edhe në pamje të parë mu duk nuk mu duk asgjë shqetësuese. Po, mirë, shqyr zot. Ndoshta ka pak erë të rënd, po. Nuk ka ndonjë ndryshim të madh nga lana që mban erë çdo pas dite. E njëjta që nga, po. Unë madje arrita ta prek edhe me dorë, edhe gjurmët që kanë lënë nuk mu duk fare të rrezikshme. Tallë, ti prek me dorë, janë në rregull. Në shije vinte pak si shije tani. Jo, po prapë nuk mu duk shqetësuese. Po mirë, shqyr, po. Çi nga gjë pas, ha? Po çka që kruhesh ashtu ti? Po pra, çka ke se ja plasë buzën që kruhesh gjithmonë, më fal. Ose çka më bezdik këtu më çuna. Çfarë ka të ngurizon? Çfarë ka dhënë një gung aty ti? Po më pesho. Po donë ti provonte se s'bën. Po vraj vraj. U që nga e madhe mo çuna e. Është diçka. E mos e kam hëngra peshk me djathun në treka. Ajo do jetë pa. Ajo. Mos e ke mushkonjam, nga mushkonjam mase. Nuk ka asgjë për të shëtuar. Durrësit. Miru pafshim. Po kaq. Takojmë në sanatorium. Ua, si qen ka re. Ja pra u sqarua dhe kjo punë nuk ka absolutisht asgjë për të shqetësuar. Asgjë, vetëm një gung. Më të rrimë rehat ose. Një gung nuk është asgjë, ne kemi na kanë bërë gunga dhe kemi bërë gunga gjithë jetën. E vërtetë. Ky ishte dhe shiti kësaj jave miq. Të dashur 8 miq që na ndiqni. U bën 8 të paktën. Buenas noches. Shumë i shpejtë ishte. Suavemente. Suavemente. Ne kemi akoma emision, çfarë buenas noches. Jo, buenas noches nga shiti, vazhdojmë emisionin. Vazhdojmë emisionin. Vazhdon shiti ndërkohë.